Por sorte, do bem, minha cake, melhor estudia. Por berço de ano, melhor estudia, një pak o me beker i pudor për pikje, një pak o me vanilje, gjalp, sheqer, miel dhe vez. Do përzim mielin me beker i pudor dhe me vanilin, basandaj do të resim gjalpin, do i rafim së bashku me sheqerin dhe me vezet, do shtoj mielin pjesë pjesë, do marim tavën e që do pjekë të keku, do luem me ndyrë dhe me qik miel dhe shtroj në fund, do edhim i shtres të brumit që kemi përgatitur, do presim lullu shtrydjet dhe shtrojmë në një shtres, mas andaj do edhim pjesën tjetër të brumit dhe përsipër e zbukurojmë me një shtres tjetër me lullu shtrydje. Mas andaj do e fusim dhe e pjekim. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Tani fillojmë përgatisim kekun. Kemi marrë miellin, është rreth 20 kg miell. Edhim baking pudër, edhim dhe një vanilje. I përzim së bashku. Tani fillojmë rrapim 3 kokra vezë. Rrapim vezët. Edhim dhe një gotë me sheqer. I përzim së bashku. Edhim edhe gjalpin që shkrivëm më përpara. I përzim së bashku për rreth një 10 minuta, derisa të pritet sheqeri e të bashkohen të tre përbërës së bashku. Tani fillojmë edhe hedhim miellin pjesë pjesë. E kemi rafur brumin, kemi marrë formën e kekut, e kemi lyer me pak yndyrë, e spërkasim edhe me pak miell. Tani hedhim gjysmën e shtresës. Kemi hedhur gjysmën e masës të brumit. E sheshojmë në për të gjithë
Harmon. Agora estou-me a ver. E as três semanas do estúdio. A cidade que é para feita feita. Tani, edhe me dhe shtresën tjetër të blujt. E shëshojmë. Brumin e të gjithë tavën. Tani vazhdojmë shtojmë edhe shtresën tjetër të lulshtrydhjeve. Kemi edhe përsi për dhe lullë shtrydhjet e tira që në mbetëm. Tani e marim dhe fusim në fur e pikim temperaturën 325 gradë për edhe 20-25 minuta. Keku me lullë shtrydhje ka përfunduar pikjen, e lejmë të ftohet dhe pastaj e pudrosim me sheqer pudur dhe e servirim. Keku është ftohur, e kemi servir në pjatancë, tani e pudrosim me sheqer pudër. E kemi pudrosur me sheqer plur, kekun me lulë shtrydhjeje. Ky ishte dhe keku jon me lulishtrydhje. Ju bëftë mirë.